Edhe shka ke thonë, kur t'kam pyt, ke thonë marrë shumë prek na, po doli aj, se ty t'kam prapa në ke thonë. Po një me, që ashtu një me që ashtu? Merë, jo mërë e merë. Se zi që ashtu është? Taj se zi që isha prej këtë se... Okej, respektin ma ka dhënë maksimum, jena bë shok të mirë, edhe vllave që më tha, e njofë Gjelën edhe familjen ati, edhe vllave jem ka kontakt mirë me vllavin ati. Edhe që aty, thësh, e ati s'pres kur gjanë, ama me ty a fiton, a s'fiton, unë e ty t'kam, edhe dhe një datë të jashtë. S'kom qka prejke më në kanë a jote. Po, nëse fillon që shka fillu si me Gjelën, me më arrasë edhe ti në i sendë, edhe okej. Okay. Hone ty. Po ta shi bjen fjallë, që s... Ti marrë shumë s'ki pas... A di që ta famone? Zdisa erë më ka thënë pram loj. Qo loj? Pram loj të kam thënë. S'ko shonca për loj me të banën e nëjse në ty u ka drejt. Ti marrë shumë ki pas besim të ajë se sa të une. Ti marrë shumë ki menu që une të rrallë si qëto. Se sa ajë. A e din që ta ti. Se une e kam di që ti që ashtu menon. Ke thonë, ku djetë, nështë kjo të obo përloj për mua dhe e marrasë kemë thonë. Së saj. Marcelu, nëse kom frikë... Po që ati që ja besën, që ati ja hanë, peshë ati ja hanë. Jo, vëlla unë e korë se kom pasat në njëm që ti marrasë. Korë. Prej krejt dhe po prej teje, jo. Mendim jem, korë se kom për ty që ashtu. Që unë e di... Inshallah. Jo, inshallah. Nështë a përloj bënë edhe ti diqka. Ama... Ato ndjejna që ki për mu e di që në të vërtejta. A përloj në ashtë të bënë? Ani, në ashtë të bënë, në ashtë të je e gachme me bënë sa ene. Okej, okay. Ashtë edhe unë jam. Unë nësë jam e gachme. Ani, a petë jena kodër të lojës këtu. Edhe sa jena këtu, edhe unë i kom bërë të provokime, që jashtë t'i bëjkur, të kom thënë edhe njerë të kom thënë, edhe a petë për thënë. Unë e jashtë atë provokimit si i bëj, që unë apet, jëmë print, e kom një qik. Unë nuk jëmë njeri që nga të smonë, pa edhe para qikës jëmë kënë qështu. Edhe kur jëmë kënë vetë pa qikën, dhe më thënë kur s'ka lindë jëmë kënë qështu. Nuk si më sumëre une, mi shku një femne se e për më pëlqenë. Për mu s'ma ka për logika, mi shku një femne se e për më pëlqenë, a ma jeb një numër, Instagram, a ku e të qka. Kur se kom bë? Kur? Ajë që kur